Përshëndetje, miq. Mirëserdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë një supë. Është një supë e freskët që do ta gatuaj me kos dhe me makarona të vogla. Sigurisht, si të gjitha recetat tradicionale, nuk kërkon shumë përbërës, e tillë është edhe kjo recetë. Do përdorim 200 g makarona të vogla, 4 racione mishpule, 2 qep, një gotë kos, një vezë, sigurisht nuk do mungojnë erëzat dhe vaj. Pra në kam gjithë përbërësit, fillojme përgatitjen. Kemi marrë 2 qep të vogla, do të mundohemi të grim sa me imë të mundemi. Në tenxhere kam vendosur gati 4 racione mishpule, është zogu i vogël dhe nuk ka nevojë për sjellje. I bashkoj me qepën. I shtojmë 50 ml vaj dhe i vendosim në zjarr. Ktu kam 4 thelpin hudhër. Do t'i shtyp dhe do t'i gri imët i kemi për t'i përdorur në fund. Nuk do t'i përdorim në fillim të përgatitjes, por do t'i vendosim në fund që të ndjejmë aromën e hudrës. Kemi dhe një tufë me majdanos. I shkëpusim bishtat dhe i grim imët. Do përdorim 250 g makarona të vogla, kokolino, sigurisht janë cilësore. Dhe vazhdojmë me kaurtisjen e qepës dhe mishit sigurisht. Qepa është kthyer transparente dhe mishi ka marrë një kaurtisje të lehtë. Shtojmë pak kripë. Pak piper. Dhe si i kemi do t'i mbuloj me 1 litër ujë. Mishi i pulës është tepër i njom, do t'a lëm të zihej vetëm 20 minuta. I vëm kapakun dhe e lëm të zihej për 20 minuta. E la mishin me qepën të zjenin për gati 20 minuta, mishi është zbutur. Në këtë moment do shtojmë 200 g makarona të vogla. Sigurisht do ta rregulloj me krip. Gati një lukë çaj me krip. Pak piper. Në moment shtojmë edhe hudrat. Dhe do t'i lëm të zihej së bashku për gati 10 minuta. Në një tas shtyem një vezë. Do t'i shtojmë pak krip. Pak piper. I shtojmë pak keri. Shumë pak vaj, sepse ndihmon në përzierjen e vezës, dhe e vërzien. Kemi një gotë me kos, pak nga pak do fillojmë të shtojmë kosin. Kremin e kemi gati. I la makaronat të zienin për 10 minuta. Ja në këtë gjendje. Në këtë moment do shtojmë salcën e përgatitur. Si
sigurisht, në fillim i rregullojmë pak temperaturën. Marim më mirë garushten. Fillojmë të ashtojmë pak e nga pak. Shtojmë edhe majdanozin e prerë hollë. Do ta lëmë supën sa të filloj të vlojë dhe më pas do ta largojmë nga zjarri. Përgati 30 minuta ne e përgatisim këtë supë. Filloj të vlojë. I largojmë nga zjarri. Supa është gati e shërbejmë. Shumë pak vaj ulliri sipër. Dhe supa jonë është gati. Të dashur miq, receta jonë këtu përfundon. Kjo ishte edhe receta jonë për sot, supë me makarona dhe kos. Faleminderit që më ndiqni.